Pas shumë premtimesh përfundimisht filluan punimet në stadiumin e Zajazit. Në fillim ishte funksional, pastaj u shëndrua në deponim Beturinash. Rikonstruimi njëherë filloi në vitin 2011 e pastaj u harrua se ekziston. Televizioni 21 për herë të pare ngriti çështje në vitin 2020 dhe që atëherë vazhdimisht ka raportuar dhe ka kërkuar llogari nga institucionet për gjendjen e mjerueshme të stadiumit. Në nisjen e punimeve, zëvendës drejtori Agjencisë për Rini dhe Sport Amir Bilali tha se që në momentin që ka marrë detyrën dhe ka parë historinë në televizionin 21, është angazhuar për realizimin e premtimit. Po kemi bashkëbiseduar shpesh, pilem bashkëbisedimin e parë, ju kam dhënë një fjalë që patjetër që stadiumi Zajazit fillohet këtë vit. Jo ky që ishte një premtim im vetanak, por realisht ka qenë një nevojë e kafmoshme gjithë qytetarëve të Zajazit që të kenë një stadium adekuat dhe një stadium modern. Kompanisë Euroinvest që ka fituar tenderin i është dhënë afat 6 mujor për përfundimin e projektit, për mbikëqyrësi i punimeve në koordinim me kompaninë në fjalë thotë se punimet do të përfundojnë brenda 3 muajsh. Според мој мислење како што тргна вака работите за рокот е 6 месеци, ама мислам дека ќе биде побрз. Да не претарам како што работат луѓето едно 2-3 месеца ќе биде завршено. Според она што се одвива на теренот до сега. Кретари комунës së Kërçovës Fatmir Dehari tha se ky investim është i rëndësishëm për banorët e kësaj ane. Për realizimin e përfundimit të kësaj faze të ndërtimit të fushës dhe objektit stadiumit dhe pa dyshim pastaj mbeten edhe punë tjera ku ne si institucion, por bashkë edhe me institucione tjera për kace si që është Federata e Futbolit të Maqedonisë për të vazhduar për të plotësuar me vlera plotësuese këtë stadion. Stadiumi Zajazit po investohet me mjetet e Agjencisë për Rini dhe Sport dhe vlera e punimeve është 130.000 euro për fushën dhe objektin.